Mirë mbrëma. Mirë se u ka pëzjet burra. Hosh bëndën. Mirë mbrëma u koftë dhe juve. Mirë mbrëma u koftë dhe juve. Mirë mbrëma juve për para, po mirë mbrëma dhe juve për mbrëma. E lejoni që avoroj festat e fundvitit. Gëzuar Krishtlindjet, gëzuar vitin e ri. Paçi fat e lumturi. U gëzoft plaku, e u gëzoft plaka, edhe ta që në pomërtu, inshallah u del në faka. Edhe qika të reja, inshallah, gjoj nga i dashni, e gjoj nga i djallë me letra në Gjermani. Pasha zotën për para, o konë pak madryshe e sapi, e stash, o po shumë akullem rëmdo, o da që këj fa interneti, po njifën qikët e tjetë nërveti. Mjaftën me lezë internet e me hinë dashni mërë shpeziatik, ndash Kosovë, ndash Shqipni, ndash në Afrikë, ndash në Australi. Mjaftën me ditë anglisht dy fjallë, e me thonë, I love you, aja ka me të këthy, I love you too. Pasha zotën dhe këtemin, më konë pak madryshe, unë e nusës dhe konë po besu të e sa pa kanë brudë dhe fjetis. Edhe erë vakti e hina më rasë të, ajo rre, onë rre. Dhe kur tha të njeri, Allah hile lëmburri, e kisos me po farturri. Nuk e di, laf mas lafi, e fjallë mas fjallë, në qeli sabahi. Nëjse sabah mas sabahi, e muhabet mas muhabeti, mas një 12 vjetë, në i fali zoti, dy djemë. E ata djemët u martun, besta i kanë zonë dy gratë mira, si kusht si kavi që në bashtira. E une si plakës po mletë reqë i rahat, e pjo bërtas. Bilereja e madhe, nuk pa më respektan në bashkëfart e vogla, ko që asë i shumë. Kuj pja nisi me fulta, mala, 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 pat, Allah i le bab, ha mut ha. Kja vogla është asë dhe pak, pak me respektushme, bile po vëthet, kur po vlasë, Allah i le bab, li e mësha. E, pësa për fillim që kaq, e për më vërë shoj më apet, gëzuar dhe herë. Kanë kaluar shumë vite, por kjo muzikë që dëgjuat në sfond, për mua dhe për ju mbetet njëra nga këngët më të preferuara. Asnjë fjalë imja nuk e shuan dëshirën tuaj për ta duar trokitur atë në zgjedhje. Këngëtarin e talentuar Agron Tefaj, prandaj do ta ftoj me një herë në zgjedhje. Mirë se keni ardhur.
shoshit jen qëll falin shanin bashk me fal martinin kur janë ton shongës fal krakan këzim sefit bil bilit në planes Okay.
artistik të sofrës së Dugagjinit. Këtu afër nesh kemi zotin Lulash Brigja dhe avash avash Lulash, përgatitu mi u përgjysh pyetjeve që do drejtoj unë dhe Fadili. Kam edhe do zhona me sharue. Kush është ai person që mund të të sfidoj bashkin apo qeverin për investimet në zonën e Dugagjinit? Ma shumë se qeveria, shumë ma te e përsesa bashkia, banorët e Dugagjinit këti vitit ja kanë po hajrin biznesmenit Tonin Kamerin. A i kam lëllë kështë e jatë ka $1 kilën, ka rëgullu dhe pak rrugën, për njështu të pashim hajrin Tonin Kamerin se për qeveri, aha. Keni organizu sofrën e Dugagjinit, 500 veta janë këtu, nuk ka vene, por sikur zoti Fadeli ftuar nga Kosova, të doj që bash me këta miq ton që nga kanë artu edhe i falenderojmë për zemërsisht, po sikur të doj të vinë nesër në shpinë tane, si do të bësh ti? Çdo familje Dugagjina se do t'i priste me kënaqësi mishk nga Kosova, dhe në rakikën a babon, edhe mishkën a babon, për këto produktet e salamit e mishit e këso gjanash. Alo, Shpend Lera, sponsori për hershëm i sofrës Dugagjinit, faleminderit Shpend Lera. E komposi pak si shumë e ke kru me këtë pushtetit. O burri fort, mëse shoj qeverin, mëse shoj kryeministin, mos folë për burë, se s'ko pështek se vimet po të burë. E mërë zëtni, për një atë punë mësë shqetësas pak. Koordinatori kryeministrit për Shkodrën është miku im Sokol Cubi. Një telefon Sokol Cubi të kena të regullu më atë punë, mos e kima. Adjani, kush është personi më i varëfër që e ka mbështetë sofrën e Dugagjinit? Lulash. Unë njoh njerëz të varfër dhe me zemër shumë të madhe. Po njoh edhe njerëz të pasur, human, bujar dhe zemër mirë. Një nërta është deputeti Tom Doshi, nga ka kujtu me një kafe. Faleminderit Tom Doshi. Kjo pyetje është pak sa e veçantë. Ju shoqas Dugagjini keni ngritur këto dy vitet e fundit dy shtatore në Shkodër. Një për Mehmet Shpendin e një tjetër për Martin Camaj. Si a keni dalë? Shtatori Albana Lungut, Martin Camaj dhe luftarit Mehmet Shpendi janë trenari për Shkodrën dhe për Dugagjinin. Ato ndërtuan falë kontributit të shqiptarve jashtë Atdheut. Por bandi me një disa miqve tanë atje në këshidin bashkijak, në Hilbroni dhe Gjevalin Troja e disa atjerë nuk doja kishim marit. Faleminderit burra. Ju organizoni prej shumë vitesh aktivitete muzikore. E nuk e asë një këntar nga fisi i kirit. Kush ju mbështet ka shumë? Çdo person që sponsorizon sofrën e Dugagjinit, nuk më mbështet mua, por mbështet artin, kulturën dhe traditat tona. Së pari mua më mbështetin njerëzit e mi, dashamirësit nga fshati Kirë, biznesmeni Tom Marku, Lulash Gjeloshi, Vat Lari, Gjin Brigja, Gjon Kroj, mos përmeni mua, faleminderit. Bravo! Lulash, unë jë morë disa herë në Shkodër, besa dhe sofrën e Dugagjinit, po të e të bëllin pyetje. Po si kur të vi vere si turist, qëfar të qëllonit? Ku me ik? A ti mbjeshka? He, në mbjeshka. Në mbjeshka krejt e gëllajt zëtni. Ku do që të shkosh në Dugagjin, je i mirë pritur. Unë po t'i jap dy adresa. Kur t'kallosh në thejet, ndalu pak të këtë dhe pjetër gjoka. Ose në qohë, se dërme ik të syni i kartër, pyt ku ka kullën prek mbjeshka. I kam pravu unë dhe ndahesh mjaft mirë. Janë sponsor të sofrës Dugagjinit. Po si kur dua me ik pëshimet e nga vlazhi? A kjetë të një mika tje, ju sofrë të kazini për shemë? Kjo është krejtë e lirë. Kur të shkosh në Velipoj, kërko hotel Progni. Ashtë migu jorë Sokol Progni që përshnesim nga larë. Kjo quhet sofrë e Dugagjinit. Shumë këngëtar i keni nga Nika i Mërturi. Po sponsor, o Lulash. A keni nga kjo zonë? Nika i Mërturi janë Dugagjinas. Janë dy nga fiset më të lavdishme të Dugagjinit. Nga një kemi shumë këngëtarë, bilbilat këngës, por dhe sponsor të mrekullueshëm. Dikun këtu është Sajmir Gjërpalaj dhe në pamundësi për marrë dhe për shpesë zotin Dimitër Moslija. Faleminderit! Cilët janë tre sponsorat ma interesant që keni pasur ndër vite? Pyetje pak shkurt, por kam katër përgjigje. Personi që nga ka një mu ma lërgë e ma,
është Zoti Nino Sogoli nga Amerika. Faleminderit Nino Sogoli. Personi që na ka ndihmuar më afër është Zoti Nosh Boga, ku ishim me lokalin jetu. Faleminderit Zoti Nosh Boga. Personi ndërmat bashkë që gardhën sofrën e Dugagjinit është Zoti Lula Shpjolli. Faleminderit Lula Shpjolli. Po këj katër të thoni ju, shku me i kërku makin dru për shpi, dru tha s'kam se i ka bëllëgu shteti, po ju jam tek sa dëni. Faleminderit gjithë rasa. E këmë ka mjetë marak edhe një pytje. Se në mundë po mjetë rrisi rahat. A mori djetë ju së të Lula Shpjolli, se besa për jo kom lakmi, si djali ri, e a mori djetë, se pasha sotët mërë Lula Shpjolli, unë i këmë pështu kështë të këjda jo mosi flakë. Një gjë, këto janë pyetje private, të lutëm, mos bën pyetje private në aktivitet. Por, me që dëmë me ikë nesër, unë po t'jap shpejt e shpejt 2-3 përgjigje. Kafën natë do ta pim tek hotel Floga, atje ku jemi akomoduar. Faleminderit hotel Floga. Pastaj do të kalojmë te Bar Kafe Roma, do të pim një çaj aty për ty që man diet. Vamë nejt nesër në Shkodër, unë çoj në hangar mish për likun, tek Bar Rinia në Bardhaj ose tek Sebastiani në Fermentim. Ka në dhe diska tjetër. Në qovë se dënë mazë me të lyrën, si digur motin, shkojmë të kërësërën të lpeja. Ma letë mua të punë. Me më falë, po pytje ma që diqme nuk isha lecu kore. A mundet me këndi kush sponsor pa pagulek? Sa ti ish do të mësësh moj vajzë. Kur ti kush ban një nërë, ti nuk merë lapë se letër me e shkru, por i thu të rrit nëra e të prift marë. A i shikon një ta djetë të studios profesionale nisë. Ta në verën punojnë në përdasma. Këtu vine bajnë i punë mërgullushme dhe ne o themi faleminderit. Është një mjeshtër duar arë që ka përgatit kustume tona që prej dy vitesh. Faleminderit zonjes File Strugaci. E falenderojmë atë për zemërsisht e du të falenderoj me një dashamirësi, me një mirënjohje të jashtëzakonshme televizionin TV Kopliku që përcjell sofrën tonë. Pastaj natyrisht pa harru DJ Lamin dhe Miri Zuranin në tasier. Ju faleminderit që ishit së bashku me ne të sofër. Cilët janë dy personat që vitin tjetër do doje të kishë në sofrën e Dugagjinit? Por të lutem shprehu sinqerisht. Do doja dhe ju premtoj që në vitin tjetër do të në mbështes dhe do tjetë në sofrën Dugagjinit biznesmeni, organizatori, sukseshmi, aktiviteteve muzikore që ndodhët larkë mjafti sukseshmi e kushtoni ju tjetër zbështë Zoti Shkelzen Delia e falemderi Zotin Shkelzen Delia për nimen që nga ka lanë por unë kam edhe një dëshirë tjetër përveç këtyre këngëtarëve të mrekullueshëm do doja që vitin tjetër në sofrën e Dugagjinit të ishte Nik Çarku e përshëndes dhe eftoj në sofrën e Dugagjinit. Me në mirë, i falenderove, po me s'ke harru dikën, se kërkujt më duk ma mërmenje, si i kanë të bru ljek, me t'i dhonë t'i pati hava më t'im. Ti shkati të këtavolina, pije në i godë dhenë, se dhenën e këna martë të këzoti Nik Lufaj ashtë të përkryme. Faleminderit Nik Lufaj. Në qovë se dërë me shësnu me në i bërdzollë vijqit, atë e këna martë të këzoti Zef Luli, ashtë e mregullushme. Ju kërkoj një duar trukitje për sponsorat tanë të mregullushme. Më thoni ju tash kush është sponsor general i sofrës Dugagjinit, kush me nënim? Pronori lokalit Antika. Ja, mazërmi. Sponsor general i sofrës Dugagjinit është të publik i mërgullushëm që në ndjek, janë të gjitha ata që adhurojnë folklorin dhe këngët tona. Pra da i faleminderit adhuruzve të folklorin dhe të sofrës Dugagjinit. Faleminderit sponsorve ta. Gëzuar. Gëzuar e përshuhjet. Unë do të prezentoj një tjetër këngëtar të njohur, mik i vjetër i sofrës sonë, eftojmë atë në skenë, Bardhok Mehmeti. Mirë se keni ardhur.
shangën e rallës, do t'ju them një mesazh që një burr i urtë i Dukagjinit na la porosita për cilëm në këtë sofër. Para se të ndryshoni të tjerët, ndryshoni vetveten tuaj. Duaj jeni njerëzit tuaj. Ju Dukagjinas, kudo që jeni, mbështetni njëri tjetrin, sepse pa mbështetur njëri tjetrin askush nuk do t'ju duaj. Duke kopjuar të tjerët, nuk do t'jeni kur vetvetja, nuk do t'jeni kur dikushit. Vëllezër dhe motra, emigrant kudo që jeni, halli ju detyroi që të merrni rrugët e gurbetit. E dim se nuk është e lehtë, na keni ndihmuar mjaft, por mos na harroni, sepse dhe ju jeni bitë e kësaj toke. Ne jemi i krenar për ju, por sofra e Dukagjinit ju lë një amanet. Mos e harroni Shqipërinë. Mësoni fëmijët tuaj të flasin shqip. Mos i harroni kullat tuaja. Kjo është sofra e Dukagjinit. Me i brigun, lahutën dhe burrat përreth. Kjo sallë e restorant antika më duket si një sofrë e madhe. Prandaj, përpara se të vazhdojmë më tej programin, ju uroj dhe një herë gëzuar, trokitni gotat dhe shishet. Dhe tani, këngëtarin Kol Martini.